Përshëndetje nxënës të klasë 9. Tema e sotme që do të trajtojmë në lëndën e qytetarisë është partitë politike, roli tyre. Çështjet kryesore: partitë politike, sistemet partitake. Fotoja tregon logot e disa partive politike që ju njihni shumë mirë. Fjalë kyçe: zgjedhje, parti politike, sistem partiak, sistem një partiak, sistem dy partiak, sistem shumë partiak. Le të shikojmë situatën e dhënë. Një nxënëse pyeti: mësuese, pse SBA-ja, që është një vend i madh, ka vetëm 5 parti politike, kurse ne, që jemi vend i vogël, kemi kaq shumë parti. Si është më mirë për të qeverisur një vend të ketë shumë parti politike apo më pak parti politike? Pyeti Alba mësuesen. Po ju, çfarë përgjigje mund t'i jepni Albës? Partit politike. Çfarë janë partit politike? Partit politike janë organizata politike që përfaqësojnë grupe të caktuara shoqërore. Partit politike mbledhin individ të ndryshëm që kanë pikpamje, ide dhe qëllime të njëjta. Partitë politike kanë program, statusin e tyre dhe luftojnë për të mbrojtur interesat e grupit që i përkasin. Qëllimi tyre është të ndikojnë në jetën e vendit nëpërmjet pjesëmarrjes në zgjedhje, përfaqësimit të anëtarëve e simpatizantëve të tyre në organet e zgjedhura të pushtetit. Çfarë funksione kryen partitë politike? Partitë politike kryen dy funksione. Një, ndihmojnë qytetarët të realizojnë interesat e tyre duke përçuar zërin e qytetarëve në organet drejtuese dhe duke u krijuar mundësi atyre për pjesëmarrje të drejtë për drejtë në qeverisje. 2. Luajnë rol ullheqës për problemet e qeverisjes që realizojnë nëpërmjet qëndrimeve në parlament, posteve që mbajnë në qeveri, drejtimit të pushtetit lokal. Një grup partish politike formojnë sisteme partiake. Në gjithë botën, tre janë sistemet kryesore partiake: sistemi shumë partiak, sistem dy partiak, apo sistem një partiak. Sistem një partiak: ekziston vetëm një parti politike që formon qeveri. Kjo parti cakton kandidatët në të gjitha postet apo pushtetet. Partitë e tjera ose janë të paligjshme, ose marrin pjesë në zgjedhje në mënyrë të pjesëshme dhe të kontrolluar. Sistemet të tilla kanë sisteme diktatoriale. Për shembull, ju keni bërë në historinë e klasë 8, diktaturën komuniste, ku e vetëm parti është partia komuniste, diktaturën naziste, ku e vetëm parti është partia naziste, apo në Itali, partia fashiste, pra, para fillimit të luftës së dytë botërore. Sistemet një partiake kufizojnë liritë politike të qytetarëve dhe mundësitë e zgjedhjeve. Sistemi një partiak ka patur dhe vëndyjnë ish bashkimi sovjetik dhe sot sistem një partiak ka Kina, Korea e Veriu dhe Kuba. Sistem dy partiak. Në sistemet dy partiake, kontrolli i pushtetit të qeverisjes ndahet mes dy partive kryesore. Sistem të tillë ka SBA-ja, ku pushteti dhe funksionet e qeverisë janë të ndara mes pushtetit ekzekutiv, legislativ dhe gjyqësor. Një parti kontrollon pushtetin legislativ, kurse tjetra pushtetin ekzekutiv, partia demokratike dhe partia republikane. Kritikët e këtij sistemi, pra të sistemit dy partiak, mendojnë se në vende që kanë sisteme të tilla, partitë mund të mendojnë vetëm për disa çështje, duke lënë pas dore çështje të tjera të rëndësishme, dhe kjo bën që populli të mos marrë pjesë në votime deri në bojkotimin e zgjedhjeve. Sistem shumë partiak.
Ky është dhe sistemi që është më I përdorshëm sot në botë. Qeveri që formohen nga përfaqësimi profesional mbështeten në sistemin shumë partiak. Sipas këtij sistemi, numri përfaqësuesve në qeveri varet nga përqindja që merr secila parti në zgjedhjet e fundit. Kur asnjë parti nuk fiton shumicën, disa parti mund të bashkohen dhe të formojnë nuk një koalicion për të formuar qeverinë. Kështu ndodhi në vitin 2017 në Gjermani, ku partia e Merkelit nuk arriti të fitoj mbi 50% të votave, kështu që ajo erdi në qeveri në koalicion me parti të tjera. Të tila sisteme kanë shtetet e Evropës perëndimore. Sistemet shumë partijake mund të sjellin dhe ndarje dhe paqëndrueshmëri politike. Kështu ka ndodhur në Francë dhe në Itali pas luftës së dytë botërore. Detyrë. Duke shfrytzuar një uri që keni marrë edhe më përpara apo në lëndë të tjera, bëni një listë me të paktën 3 shtete që përdorin secilin prej sistemeve partijake. Vlersoni marrëdhënien mes individëve dhe partive politike në Shqipëri. Sa e përfaqëson ato interesin qytetarëve, ç'u mund të përmirësohet në këto marrëdhënie. Faleminderit që më dëgjuat, mirupafshim.